kur angazhua Barri, si Jena Gjithmesën. Dhe skandali dytë, që ajo prova që bëri Monika Kryemadhi me atë letrën florishente, që e futi në një kosh plerë, që pasaj dori këton skandalit senatorëve, që u denoncua nga Kryemadhi shumë, dhe aty nuk lëvizën fare. Tani po bëhet po ashtu edhe skandali me Olci Rama, normalisht thuhet që paska denoncuar Basha përpara. Pse tani që vjen Bardhi, ky spak detyrohet të reagojë, ti përgjigjet. Keni vënë edhe shtypi rregullisht buton përgjigje i jep Dumani Bardhit. Keni parë përgjigje Dumani i jep te Kryemadhit apo që i jep te Kolliçit apo që i jep te ose pse ndoshta shikon partinë opozitare më të madhe dhe një personazh faktor brenda kësaj partie opozitare sepse deri dje po kjo ka ardhur edhe pas bashkimit, pra zgjerimit të këtij grupimi. Prandaj po them, pra ardhja e Bardhit e ndryshoi narrativin. Po nuk marr mendje që ka të bëjë drejt për drejt me zotin Bardhi, ka të bëjë drejt për drejt me rithemelimin tërësi me të gjitha ato që mendoj unë, po gjithsesi mund të jetë edhe kështu si thoni ju. Po bëj, flas me anë faktuale, marrim kalendarin. Dari bashkë me deputet e ti, si sholli një grup Berishës. Dhe sot ti je ndërkombëtar, ti ke Bardhin përballë, Bardhi thotë Berisha është sot është nesër. Dakor. Jam akoma i ri. Nuk kam asnjë kompleks, s'kam qenë i korruptuar asnjëherë, s'kam asnjë dosje. Edhe Berisha, edhe Rama, edhe Veliaj, edhe Meta, edhe Basha, për gjitha ka patur një dosje drejtësie. Ose ka ankime. Nga unë thotë Bardhi s'ka asgjë. Atëherë pse mua penalizoni mua ju? Për një hitet të nëngratës, për diçka që s'kam bërë. Pra Bardhi i kap shamata, i ka shamata në kontarët, edhe s'paku. Çfarë ndodh me opozitën, me rithemelimin e kam fjallën, kur thë përmëndo opozitën? Zoti Blendi Klosi, po ashtu në daljen e ditës së sot me ka folur pak edhe për zgjedhjet, ku sigurisht që Partia Socialiste ka pritshmëri të mëdha, edhe pas këtyre skandaleve për ato mandatet që do të mund të marrë pas përfundimit fushatës elektorale. Ju si e shikoni këtë situatë, edhe në raport me opozitën, pra opozita ka shanse këtë herë të rrisë vetes kredite në raport me majorancën dhe pastaj mund të hidhen poshtë deklaratat e zotit Klosi, pra disi do të ndikojnë këto skandalet e majoranca përballë... Klosi nuk thot që do humbasim zgjedhjet. Klosi thot, do t'i fitojmë zgjedhjet me pakta, me atë rezultat që patëm në 2021, apo jo? Po, pra kanë pritshmëri që do të fitojnë, pra nuk e shikojnë opozitën si një faktor që mund t'i ndikojë deri diku, dhe këto skandalet t'i ndikojnë në zgjedhjet e ardhshme. E para, dhe ka shumë drejtë. Edhe ty Bardhi mund të dëshoj si Berisha, si gjithë tjerët. Pse, sepse pra e kosa nuk do ketë një ndryshim në mënyrë si bëhen zgjedhjet në Shqipëri. Pse doni juve që të ndryshoj fituesi? Nëse themi që në Shqipëri zgjedhjet u fituan me paratë e drogës. Nëse Shqipëri ke numërimin e gjatë të gjitha tyre prapësive që pa në zgjedhje që i numëron, ose Bejo Diri, nga cilat vënja në shërbim të partisë, shtetë, burimet financiare njëzore të shtetit. Nëse të të ndryshojnë, pse do të ndryshojnë rezultati? Prandaj dhe Berisha do kjo mosim të kurs, dhe për Bardhi akoma s'po e ndjek, Berisha thot, unë nuk hy në zgjedhje, pa një qeveri teknike, këtë ndjuar të juve. Po, pa tjetër. Dhe do të ndjekje, dhe për të bëtë reformë zgjedhore, ti mund të bësh ligjet më të bukra në botë, mund të bësh Shqipëria ka ligje shumë bukra, ka ligjet për shumë përti. Do t'ja arrim këtë, t'ja dalim me këtë kur respektohet lija shtypit. Rezultati cili është se aplikimi këtyre ligjeve e nxjerr Shqipërinë në fund të Ballkanit përsa për këtë lija shtypit, që edhe një është ligji, është dhe aplikimi ligjit. Dhe këtë kërkon Berisha, po Berisha është një kërkesë maksimale sot. As s'ka asnjë fuqi në botë, siç është Rama në fjalimin e tij, as flota jashtë amerikane, e mos shumë ku ka për fuqinë ndërtësi, që flota jashtë amerikane s'mund të imponojë dot për fuqinë ndërtësi. Edhe sot s'ka fuqi në botë, ti imponoj Ramos, i zgjedhur në mënyrë demokratike sipas tij, një qeveri teknike. Dhe prandaj sot Berisha po e shton presionin në rrugë për krijuar dhe një raport force me deputetët. Por thonë në rrugë keni fjalë për këtë protestën që kemi parë së fundi përpara Bashkisë Tiranës. Që për hir të vërtetës është dukur se ka nisur aty dhe ka përfunduar aty, nuk është se ka prodhuar ndonjë gjë dhe ju e keni thënë që protesta s'prodhojnë asgjë në fund ditës. Jam dakord me juve, por ai shpreson të krijojë një raport force sepse edhe po që pak njerëz si protestojnë, nëse në 2025-ën fiton Trumpi në SBA, amerikanët izolohen. Dhe Shqipi ka gjurë dira, të gjurë dira të s'ke nevojt dira është në rrugë 1 milion njerëzë, për gjurë dira. Ju kujtoj edhe njëherë, që në Mejdani në Ukrajinës, në Kiev, nuk ishem 100 milion njerëzë. Dallimi cili është, se në 2025-ën, nëse ka në Shqipi gjurë dira,
nuk do kesh një forcë në kontare që mund të qetësojë situatën, se s'do kesh më xhandarin amerikan. Po kish pak a shumë mesazhe që mund të çojë Berisha. Që hajde sot ju në kontar keni interes sot të gjejmë një zgjidhje me zgjedhje të pranueshme. Ose më jepni çiveri teknike që do japin, ose unë do kërkoj atë gjë, kërkoj një buxhet të madh evropian që të kishte shumë vëzhgues, kishte prapë vëzhgues. Pra ndërkombëtarët do të ndikojnë në këtë halë tona politike. Po për ta përfunduar zoti Burimi se nuk kemi shumë kohë në dispozicion. Po, përfundojeni mendimin sepse më duhet ta mbyll bisedën. Po, jo, për mua sot urgjenca është edhe një herë vota e diasporës. Jo sepse jam në diasporë, unë vetë nuk kam besim te vota e diasporës, sepse kjo votë mund vjedhet prapë. Por them që vota e diasporës, por nuk realizon ti majorancë, është një tjetër element që difuz si zgjedhje Shqipërinë në pasiguri, sepse zgjedhjet mund të gjykohen si të paligjshme nga opozita, meqense nuk u votua siç ka kërkuar gjykata kushtetuese. Pra po bashkohen yjet, planetet dhe po krijojnë në Shqipëri një skenar ku në 2025 nuk do ketë zgjedhje të paktën të njohur ose zgjedhje me kjo është frika që kam unë dhe frika që ndjen në kombëtarët. Okej. Zoti Burimi, kënaqësi gjithmonë të bisedoj me ju. Faleminderit për këtë bisedë dhe lidhje të drejtë për drejtë.